Me bllokimin e buxhetit është pamundësuar financimi i shpronësimit të tokës për varreza dhe projekti i riabilitimit të tyre. Financimin e të rinjve të Tiranës për të nisur biznesin e tyre dhe për të krijuar vende të reja pune. Financimin e nxitjes së sipërmarrjes dhe punësimin e qytetarëve të Tiranës. Me emër të Bashkisë Tiranës i bëj thirrje Edi Ramës të jap fund luftës politike me Bashkinë e Tiranës dhe të ndalë dëmin e pallogaritshëm që kjo luftë u shkakton interesave të qytetarëve të Tiranës pa dallim bindjesh politike. Parada për sukses të miratimit të buxhetit. Edi Ramës me të thjeshtë dhe vetëm propagandë politike, pasi në realitet bllokimi është e vetmja vepër e tij. I menjëhershëm ka qenë dhe reagimi i prefekturës së Tiranës në lidhje me këto akuza. Kryetari i këtij institucioni, Sadi Vorpsi, shëroi se qeveria nuk ka bllokuar buxhetin për projektet e tjera siç pretendohet nga Bashkia e Tiranës, por vetëm atë të bulevardit. Sipas Vorpsit, Bashkia e Tiranës bie në kundërshtim me vendimet e saj, pasi sipas tij vetë kryetari aktual Lulzim Basha, në një vendim të lëshuar për këtë projekt vitin e shkuar, ka deklaruar se punimet nuk do të fillojnë në bulevard pa u shfrytzuar më parë qytetarët. Kjo është e padrejtë dhe bie në kundërshtim edhe me vetë lejen e lëshuar nga kryetari i Bashkisë së Tiranës dhe më konkretisht pika 5 e saj, ku vetë Zoti Basha thekson se në pasuritë pronë private, subjekt shpronësimi nuk do të kryen punimet pa u përfunduar më parë procedurat e shpronësimit sipas legjislacionit në fuqi. Në këto kushte, dëshiroj të bëj edhe një herë thirrje Bashkisë së Tiranës që të rregulloj zërin e shpronësimeve dhe vetëm më pas puna mund të vazhdojë normalisht.